për dyqanin e Jyskut që po rihapet në qytetin e Gjilanit. Më datë 13 mars nga ora 10 në qytetin e Gjilanit, Jysk rihap dyqanin me oferta fantastike. Andaj mos e humbisni shansin që të vizitoni Jyskun në Gjilan. Kjo atmosferë e re skandinavi ju jep një eksperiencë frymëzuese të blerjes me një dizajn minimalist dhe elegant të dyqanit. Jysk dallohet në të gjithë botën për produkte për dhomën e fjetjes, ngrënjes, ndejës, banjos, për zyrë, për kopsht, dekorime, magazinim, rafte, perde, grila e shumë çka tjetër. Rrini të kyçur në rrjete sociale të Jysk në Kosovë apo në website-in jyskvizks.com për ofertat më të fundit. Njëkohësisht me rastin e rihapjes së Jyskut, i ftojmë që të gjithë të vizitojnë dyqanin e ri në Gjilan, ku stafi mikpritës do t'ju ndihmoj t'i bëni zgjedhjet e duhura për shtëpinë tuaj. Rihapja bëhet më datë 13 mars e enjtë nga ora 10. Një ofertë e shkëlqyer skandinave për të gjithë brenda gjumit dhe jetesës.